Përshëndetje edhe një herë, jo nga moti tash, nga rubrika mod, rubrika ime preferume, ku çdo javë sjellim dizajner të rinj, të mirë në punën që e bojnë, e sot e kum zgjedh Mondën. Monda Beqire, faleminderit shumë që je sot me ne. Faleminderit ty Nita, shumë për ftesën. Është knatësi, të e pas parasysh që na edhe kemi punu bashkë edhe e di kështu manë detaje punën tane, ku pas shumë qef me të pas në studio, me ndoa edhe me krejt ata që nuk kam pas rast në shta me të pa, me ndoa punën edhe me punën. Faleminderit shumë, gjithashtu edhe për mu ka qenë knatësi me punu me ty, edhe je shumë e mirë edhe në si moderatore. Faleminderit shumë, faleminderit shumë knatësi. Mund ta pianisim, do shta jo prej koleksionit fundit që e kemi pasë bashkë, po pianisim krejt prej fillimeve tua, qysh ka fillu pëlqimin ndaj dizajnet? Po prej e vogël. Prej e vogël gjithmonë kam qenë ma detajiste kërë ka ardhë puna tek veshja. Prej e vogël më ka pëlqy, ashtu e kam shprej vetëm, ma ndaj vazhdimisht duke u rritë me veshje, me mode, kam shprej vetën, emocionet e mija, ma ndaj jam fokusu ma shumë që ma ndaj me studiu rreth kësaj dege, edhe kështu që e kam vendos me bo dhe profesion. Dhe jo vetëm, ti gjatë studimeve të dizajnit, e ke pas edhe një fakultet tjetër që e marë, që ka qenë? Po, pas përfundimit të shkollës e mesme, përveç që kom vazhdu për fakultetin e dizajnit të modës, njëtën ku kom fillu edhe për gazetarin, edhe mandej gjatë ati u rrëktimit tre vjeqari, kom përfundu dhëtë. I ke përfundu dy fakultetet? Dy fakultetet në të njëjtën kohë. Në të njëjtën kohë, vendose me u marrë me dizajn, apo fillove njërën, pas taj kalove tek tjetra? Po, gjatë ti rukëtimi, unë përveç studimeve, kom shku edhe në praktika, edhe në gazetari, po edhe mandi pa ta fitu edhe burs për dizajn të modës në Stambol, po të njëjtën kohë, kur visha në Kosovo, mersha edhe me gazetari, ku mandej pas përfundimit të bachelorit, fillova në një televizion si producente, po mandej e vazhdova dhe masterin në televizion, në produksion televisiv. Sa kemë rrimi me na gju këto pëlqimin, do shta sa ka qenë shtirë për ty pas i ke pas dëshirë dyjat me i bo, po në fund me vendosë për njërën, qysh? Ka për ndështëta krejnë barët së e do, nëmë për veti kom dashtë dyat, për që atë arsysë kom ujtë me hekë ndorë nga asë njona, ndështëta i vetëmi problemu kënë prej tafërmet mi që më kanë thonë fokuso njone, se nuk mund është dyat, gjithë mund se ju kom dhimë, ndështëta që jom lodhë, kom pas garkis ma shumë, po nëmë për veti ja kom dalë se kure donë, kom marën që atë përfundim që kure donë diqka, në fakt edhe ki talent, më në shmija dalë. Shumë e vërtet është, edhe unë jam shumë e lumëtër që ti ju ke këthy modës dhe je fokusu për momentin, do shta mundemi me thonë ma shumë kësaj fushë, përshkak që ke pru shumë koleksionet bukura. Filove me umarë me dizajn, vetëm me dizajn, qështë njësi koleksioni parë, qështë filoj gjithë qka? Tashtë një vjetë i bjanë që one kom hape dhe showroomin tim të vogël, fillimisht ndështëta para një viti ashtu, kom bu koleksionin e parë, i sili ka qenë ready to wear, me atë koleksion kom fillu vetëm online, po pas kërkesave të shumë të nga klientët worldwide, përveç atyre të Kosovës, vendosa me hape dhe një lokal, ku aty të pak të nëmarë klientet me i po edhe fusonat live, me i provu, me amarë masat, që me pas një kontakt ma tafërt me klientet. A mundesh më më tregu, po e përmend që je jo vetëm në Kosovë, po worldwide, sa është shtirë me dëpërtu atje, sa është shtirë ka qenë për ty si një dizajnere e re, me mri me e kap edhe tregun e jashtëm? Fatë mirësisht edhe pse e ri në treg, kom pas fatin me shku edhe worldwide, dhe krejt kjo për falë të Instagramit, ku aty e kom shfaq ma shumë kreativitetin tim, duke mundu gjithmonë me shku ma profesionale, me jom përkujdis shumë edhe në photoshooting, përveç vishjeve që i kom të gjitha profesionale, jom mundu edhe photoshooting, se ashtu po prezentot më mirë puna jote. Ku mandej pasi që i kom lansu në Instagram, kom pas oferta edhe nga kompani të jashtit, ku më kanë propozu për bashkëpunim edhe unë i kom zgjedhë ato që më kanë dokë ma profitabile edhe ma të vlefshme edhe kom bashkëpunu me ato.
Deri tash mundi me thonë që janë diku deri 6 koleksione për një vit që i ke pru. Një vit pun, jo shumë gjatë mundi me thonë për me sjell ka shumë koleksione. Edhe unë po besoj që edhe publiku është veç duke i pa, i kemi këtu fotot e fustaneve që asë një nuk mundi me thonë që është e njejtë. Janë se cila më e veçanë se tjetra që shkem ri me i sjell ka shtë veçanta se cilin koleksion nga i tjetri edhe për ka shtë kotë shkurt. Faleminderit. Gjitho koleksion që e bëj, kur du me lancu koleksionin tjetër, gjithë kthenat e aj i kalume dhe e shëtë që ka po mungën, si gjithë mund kom, ndoshta kom shumë ideja edhe shumë e du punën tem, edhe gjithë mund do na me jep maksimumin. Po, në fakt nuk po mëj me imri të njëtën ku me bu edhe koleksionin, përshkak se po kom punë me klientë, edhe pse po është mjaft e shtirë, po mendimin edhe të punëtoreve të mija tash që tash i tutje gjithë ditë edhe vetëm po rritë të stofi. Që i falenderoj shumë, që në të njëjtën kohë përveç familjes që e kam krajt djathë dhe ato jo në krajt djathë jemi. Po mundona që me lansu koleksionit të rja me shfaq ma shumë kreativitetin tem, edhe po mendoj që jam të ja dalë. Je të ja dalë edhe janë shumë të bukra për të risa dhe ke pas pëlqimin e gjithve mundemi me thonë. E përmendëm që në për Evropë, nështë ta mundemi me thonë që vetëm ka shumë? Përveç Evropës kam edhe në shtetet tjera. Në kontinente tjera, në fakt, mëj me cikë, për shambull në Amerikë, në Australi, kom pasë edhe një kompani ku kom bashkëpunu me ta, në Azi, në pjesën Arabi. Mëj me thonë që në gjitha vendet i kom prekë nga pak. E, a mund është më atë regu këtë ndjenjen, se po e dim që ndoshta ti ke fillu krejt me ka veç tregu në Kosovës, pastaj, kur e ke pa që fustanat e tu janë ndoshta në gjithë botën, që është kënë djenjë? Po, të gjitha ta që më njojnë nga ofër e din që një jam detajiste shumë, po të njëtë në kojëm edhe shumë e qetë. Edhe krejtë më pysin që është po mundesh me menagju stresin kur ki ka shumë garkes, po në fund prapje e qeshu një e qetë. Gjithë jam mundu prej e vogël, e kom pasë si karakter këtë pjesën që më konë ma tipi qetë, ma e mbyllur, edhe nuk e kom pas kështu të fështirë, edhe sidomos kur i kom pa që po përshpërndohet sa ma shumë puna jem, përveç Kosovës edhe në vendet të tjera, përveç që jom kënë ti për e ljumë tërë, jom kënë edhe krenare me punën tem. Kur e kom di që edhe prindrit për bëj krenart njëtë në kohë dhe gjitha ta që ma dojnë të mirën. E kjo pjesa e qetë, edhe unë pajtojmë, e kemi pas... Po, e kemi pas edhe vetë gjatë koleksionit. Gjatë koleksionit, gjatë fotoshootit fundit që e kemi pas të bashku. Normal, si gjdo fotoshoot që i ka ato... Gjithmonë ka diçka që mundet mos me shkun të shta që shduhet, edhe na e kemi pas punën e vonesës, diçka kështo ka qenë të mundu mos me na ik djele, di sa e qetje, kon të mu, pa të fillu më në kap strese. Unë dita më isha një ta më su stresote. E ti e qetë, unë për koleksion të anin, jëmë stresu ma shumë se sa ti për tonë, në kështu që po besoj që edhe kjo puna e qetësist ka ndimu shumë me vrik të pje. Fakt, e kom vrik që... Po, që ashtu është e vetë një amnirë që po ja dalë. Shumë mirë që e ke kuptu edhe qelsen. Po, në alimi pak tek dizajnet, ndoshta dhe tek njyrat, që është arrinë ti me bo një dizajn, që është fillon gjithë shka, fillon me vizatu, pastaj, apo e paramendon, shumë këmë qef me i ditë këto detajet. Gjitha ta që janë dizajnera, ta që mirën me artë, e kanë stilin e tyre të shprerjes të kreativitetit. Unë për vete... kreativitetin e shfaqi kudo edhe inspirona nga gjithë shka ndështa që shë dhe gjithë mund mundonat e ato senet që i përshtaten ma shumë karakterit tem. Unë në fillimin e periudës të karierës, inspirimi gjithë nga ardhë në basurës 2-3 natës. Ndështa që edhe pa gjumësia, jo koha që kisha ma shumë karkes me jep maksimumin tem, gjithë unë të sa dojsham me pushu, ishke ajo kreativiteti që mu shfaqke dhe në qatë ko edhe vizatojsha, i bëjsha disa skica ma tleta që të nejësërme në kur tjo ma e pushushme me i shfaqe dhe në veshje. Mande i pasa saj gjithmonë është kusht në fakt pika kryesore zgjedhja materialeve, ku përveç materialeve janë edhe ato detajet tira që e bojnë veshën me udok ma unike, ma të veçantë, ku mande i... Të kjo pjesa e zgjedhjeve të materialeve e kom pas pak ma të fështirë për shkak se në Kosovë nuk kemi edhe shumë industri që mundemi me unë bështetë të kjo pikë, po unë e kom... Qa ke dalë? A ka qenë fështirë me emri diçka që ke dalë, shtu e di që nështë ta kjo material nuk eksiston në vendet tonë? E vërtet, po fatmirësisht e kom një pjesë të mirë të
ku e shfaq që punën tem, hulumtoj në rrjetet sociale, cilat më kanë ndihmu, më me thonë, 90% për me shfaq ata që po du, kom hulumtu, kom gjetë kontakte me kompani nga vendet të tjera dhe kom arri që nga ato me i pru në Kosovë. Punën e ngjyrave, unë kom ujtë me pa që ti punon shumë me zezën, të bardhën, nutë, jo shumë ngjyra tjera. A kemi me pa mundën, ndoshta me një koleksion me shumë ngjyra, apo kjo jete? Po, unë edhe vetë kom qemë, ndoshta po më vrinu dhe tash që më vish bardhë dhe ze, edhe këtu janë ngjyra që më pëlqejnë mas shumë ti, po mundona nga një herë me i shfaqe dhe ngjyra të tjera, edhe po krejtë më varet edhe qka është trend gjatë asaj kohë, mundona me ndikë të rindi se aty shfaqet edhe krejtë puna, dhe nëse dën me arrit, me vazhdu punën, du të edhe me ndikë të rindin. Rjetet sociale, tha që t'ka ndimu shumë këtë pjesë, është diqka, është dikush një idhull i mondës që gjithmonë e gjejmë vetën aty edhe ndështë ta bazosh apo inspirohësh? Po, si që cika, prej vogël që e kom djekë modën, ndështëta të e po mamin temë, cila gjithë mund ka pëlqy që shuvesh, ndështëta e kom pas idhull prej fillimit, edhe po zakonisht kom pas femra që e ndukë gjithë mund bukër ofër gjatë jetës, po edhe tash ndështëta dhe nuk përdu me i cikë se në talë me kom qef edhe me bashkëpunu me to, po inspirona prej gjithë shka qka do që shka që më pëlqen. A është dikush në familje në tojnë dhe që është mirë ma erët me këtë pjesë, a i këtë rashëgu, apo ka qenë diqka që të kalinë të ty? Nuk me thonë që taman kështu e ka vazhdu si profesion, po ndoshta si hobi, si po, e kom pas ka ona, ka pjesë e mamit, tezë, në gjyshën, që e kanë pëlqy ma shumë këto. Pjesën e mondës. Monda të këpuna e qmimeve, a mund është më të regu pak a shumë sa vlerësohën të këne fustanet, a ka gjithmonë nështë ta klienta që të ankohën për këtë pjesë, a jënë rritë edhe qmime të këtyre fustaneve që po i bëjmë? Po para se me fillu, duke ditë se edhe vetë sa shumë edu me u dukë bukër, sa shumë edu fashionin, gjithmonë nuk është që më ka ndukë absurde qmimat, edhe pse, po tashë e kom vrej që definitivisht femnat veç me u dukë bukër e japin maksimumin edhe nuk e menojnë atë pjesën e pagesës shumica prej tyre. Nuk e mendojnë? Me klientët që i komon, jo, edhe pse në normalu nuk po thëmë që e te prëj me qmime, po mundohem me qyshjen edhe standartet e Kosovës edhe qyshjen edhe qmimet për fustana. Për atë do ashtë edhe me pyta, ka pas në ngritje edhe në këtë pjesën se e dim që zakonisht puna e dorës, kjo pjesa me gurë edhe këto gjithmonë marin koma shumë, edhe po besoj që edhe në këto ka pas në ngritje të qmimeve se e dim që edhe këto kanë kostët ma dhe përshata do ashtë a me dit a kanë diku edhe në qmimet që ju pasta jeni duft, do ashtë a ju si dizajner me ingri. Po edhe ajo pjesa, po edhe gjithë shka tek dizajni vlerësot gjatë punës edhe përveç materialit, po shumica e fustanateve të mi janë të gjitha punim dore, ku si që koleksionin e fundit që kemi pas bashkë me ty, më ka marrë ndështëta një fustan 4 ditë punit intenzive, edhe normal që vlerësot edhe puna, edhe materialet, edhe normal onë e vlerësoj punën të emë shumë, edhe di që i bëj profesionale, kështu që du dhe klientet e mi a me vazhdu për që atë arsye dita ditës vetëm për rritën. Wow, po du me unajtë e kjo pjesa, një fustan 4 ditë punë, intenzive. Ma e pakta 4 ditë. Ma e pakta. Po. E sa është e mërzitshme, a munde me thonë kjo pjesa me u dojtë veç me një fustan, apo është qef për ty? Për mu është, përveç lodhjes, është qef, sigurisht. Për atë arsye është edhe roli kryesor, është edhe stafin qëfar rethi e ki. Onë për atë arsye mundona me zgjidhe dhe stafin që e kanë të njëtën për kushtim, të njëtën dashuri, si kur onë da i punës që e bojnë, një vetëm për shambull si shumica që punojnë vetëm për rogë. Onë e di që punëtorit e mija e kanë pasion, e duan shumë punën e tyre që e bojnë dhe
përveç asaj lodhjes, e hekim krejt me pozitivitet, me duke shprej talentin që e kemi. Edhe nuk po dyshoj që ti veç e sillat energjisë edhe sot këtu në studio e sillen një energji shumë të mirë. Faleminderit shumë. Diçka kemi me të pa në të ardhmen me një koleksion, kur pritet koleksioni i radhës, apo njëherë po e shijon koleksionin e fundit sezonit? Njëherë e kemi sezonin, si që dina ta stina e verës, gjithmonë është sezona më ngarkume, po shumë shpejt nuk e lo anash dhe shfaqjen e koleksioneve të reja. Munda shumë faleminderit që ke sot këtu me ne, po shpresoj që kemi pas pra për koleksionet e arshme. Faleminderit ty shumë Nita për ftesën, ishte knaci. Knaci edhe për mu. On po e pres Gonxhën, Gonxhën apo Milote, nuk e di cili ka me mua në studio tash. E kemi një storje që ka me prezentu Gonxha, se cili gazetare ka bo apo qa përmban ajo storje, na tregon Gonxha ma shumë. Faleminderit shumë Nita, nikosisht falendrojmë dhe të ftuarën Mundën, dërëm shumë sukses, se i kështë gjithë modelet ma të bukra, sepse e parë që pjesë e këti fotoshute ishte dhe sigurisht kolegja jo Nita që kemi ndere në Gnacin, ta kemi edhe pjesë të emisionit mëngjesit, jo vetëm e bukur, por edhe e menqore.